Grupi i partive popullore evropiane foli me gjutë ashë për saj përket Shqipëris. Pakor pas rezolutës i Lirmeta thot se teksti miratuar është një tregu e si qartë, se krimi dhe korupcioni po dëmtojnë vëndin. Madja i shprehet se fenomenet po ndikojnë në procesin e integrimit. Ka kapur në mënyrë mafioze drecin, ka azjësuar sistemin e kontrolit të balancave si dhe logarithënjen në gjdo nivel në të gjithë vëndin. Se neglijimi shtetit të së drejtës, i të drejtave themelore të njeriut dhe lirisë së medjas, si dhe korupcioni për hapur dhe mungesa e ndare së përshteteve, përminojnë rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në bashkimin europian. Dënimi me dy vite i Fredi Bellerit, kandidatit fitues të zjedjeve në Imar, përmetën është reguës i kapjes të drejtësisë. Qështja Bellerit është reguës i më flagrant i kapjes dhe përdorimit kriminal të shtetit dhe sidomos të drejtësisë, nga Kryeministri dhe Qeveria, që nga Policia, Prokuroria, gjykatat. Shkelje kryetari Parti Se Liris gjende në Parlament, ku thotë se mazhoranca e ka hequr të drejtat kushtetues e obozitës. E qartë se në themel të gjithë këti anormaliteti, që ndronë në përreshtimi i opozitës dhe sigurisht që është detyra e majorancës, ose të reflektoj. PPE në dokument apeluan për rikëthimin e aktivitetit normal të kuvëndit, si dhe respektimin e regullave pri i socialistve.